Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotrin nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Zona e shkënetës në Durrës është goditur më rënd nga përmbytjet e shkaktuara nga rreshjet e një nate më parë. Uji ka hyrë në dhjetra shtëpi duke shkaktuar dëme të konsiderueshme. Ndonse kjo nuk është hera e parë që ata përmbyten në rast të rreshjesh të rrëmbyeshme, asgjë nuk është bërë për të parandaluar një fatkeqësi të tillë. Rrjeti i kanaleve kulluese vijon të mbetet i bllokuar dhe ende asnjë institucion nuk ndërmerr hapa për pastrimin e tyre. Rreshjet e dendura të shiut të datës 5 mars kanë shkaktuar përmbytje në zonën e ish-shkënetës në Durrës. Shumë familje kanë kaluar natën pa gjumë dhe të tmerruar nga uji që futej brenda në shtëpitë e tyre dhe niveli i të cilit rritej nga minuti në minutë. Shkak i gjithë kësaj situate është bërë kanali ujrave të larta, i cili prej vitesh nuk pastrohet dhe në shumë pjesë të tij është i bllokuar. Banorët shprehen për televizionin Adrianet se mbrëmjen e djeshme kanë telefonuar në shumë institucione, por askush nuk i është përgjigjur. Madje sot asnjë prej tyre nuk është gjendur pranë. Mbrëm ka ora 8. Ditë mbrapa kanë fikë edhe dritat, janë fikë dritat. Ma ne jam ush, ma shumë, që u fikën dritat e spunes, pumpa, asë u tërheqen e një përhejnë dhe vërët, asë i sen vetëm u fotu ju mërenë, ma ne kanë delë fëmit, gjithë kanë delë në katë dytë, në ka qitë prej kërendi taj, që mërenë i ke prizët, të jo, kërendi, uju. Po i korendit kemi del nalt edhe janë më shkret. Ka ndonë në njërë kjo situatë për mbytje? Hera, tretë që për mbytje që kje shpëj, ku jam. Unë tani del gjenjë shpëj tjetë, se sri dhe të masë, që kam pas kretë në kanë shkru dam. Asistent se kam. Keni kërkuar në njërë ndim? Oh, po, pa tjetër, në telefon e kemi shku, në telefon, se mëram nuk më të shkonim në asë institucion, po telefon pak të vetëm zjarëfise në hapi telefon, në thaj nuk kemi shabim, thaj nuk është kompetenza jo. Po, uj pat shumë. U fot arriti deri më në shtëpi. Keni dëme? Dëme, dëme, dëme të jashtë ishin. Sa më shumë dëme kishtë. Jeni përmbytu herë tjetër? Si këtë radhë jo, asë herë. Ka pas më shumë. Ku mendoni se që ndronë problemi për këto përmbytje? Kanali është bloku, nuk është stethë asuja si gjë. Shpesher nga televizioni Adrianet, nuk ka munguar interesi duke shfaqur atë me kronika për pastrimin e kanalit të ujrave të larta, pasi blokimi i tij nga ndërtimet që bëhen mbi të apo mbeturinat nga më të ndryshmet që hidhen aty, bëhet shkak i këtyre përmbytjeve sot. Pavarësisht se kjo situatë është bërë e përhershme në zonën e ish-shkënetës, asnjë mas nuk është marrë deri më sot. Nga informacionet e marra pranë stacionit të pompave në Porto Romano, të 7 pompat janë në funksion të plot dhe kanë punuar pa ndërprerje, por vështirësi haset në mbeturinat e ndryshme që gjenden në kanalin e ujrave të larta. Por pasojat e rreshjeve të një nate më parë nuk u pan vetëm në zonën e ish-shkënetës, i gjithë qyteti Durrësit u prek nga vërshimi ujrave. Sot në orët e paradites e gjithë zona bregdetare që nga shëtitorja Taulantja e deri në Curila ishte mbuluar me mbetje inerte që ujrat i kishin sjell nga kodrat aty pranë. Këto rreshje ishin edhe prova investimit të sapo përfunduar për rehabilitimin e kodrave të Curilave dhe mbrojtjen e tyre nga erozioni, prove cila nuk u kalua. Projekti i zbatuar nuk parandaloi rrëshqitjen e dherave. Investimi i bërë në Kodërvil nga bashkia e Durrësit duket se nuk ka dhënë frytet që priteshin, ndonse jo në nivelet e disa viteve më parë, por dherat vazhdojnë ende të rrëshqasin duke krijuar vetëm baltë. Curilat e Kodërvila janë zona që bie ose nuk bie shi vazhdojnë të rrëshqasin, por shirat e rrëmbyeshëm të ditës së diel kanë bërë që një pjesë dheu të rrëshqas deri në rrugën kryesore, duke e kthyer këtë të fundit në një aks të vështirë për t'u kaluar. Tashmë një problem madhor, ja dhe ndërtimet pa kriter që bëhen për gjatë shëtitores Taulantja deri në Curila. Dhera dhe inertet e këtyre ndërtimeve janë bërë një me detin, duke e kthyer këtë të fundit në një moçal. Bregdeti i Durrësit, dikur një bukurie veçantë natyrore, sot vetëm emrin ka të tillë, pasi gjithçka në të ka humbur. Nga stuhia e këtyre ditëve, dherat e gjendur gjatë kësaj vije bregdetare, të përzierja me ujin e detit, janë kthyer në gjol, duke dalë në shëtitoren ku shëtisin qytetarët e Durrësit. Është për të tardhur keq që një perlë si Durrësi është kthyer në një moçalishte plot gjol dhe baltë, të krijuara këto të fundit nga ndërtimet pa kriter që bëhen kudo dhe nga mungesa e rrjetit kullues.
Rreshjet e natës së mbrëmshme kanë mbuluar në ujë një pjesë të mirë të qytetit të Durrësit, duke zbuluar kështu edhe problematikën që ai mbart, problematikë e cila nuk u zgjidh kurrë. Rrugët dhe sheshet u mbushën me ujë, qarkullimi u vështirësua dhe bizneset në katet e para të pallateve u vënë alarm. Ndërkohë rreziku më i madh ishte në zonën e Ishkënetës ku akumulimi ujërave preku edhe banesat. Pavarësisht se ky është një fenomen që në Durrës përsëritet sa herë që bie shi, masat për parandalimin e tij mungojnë. Sot, qyteti I Durrësit u kthi në ujë dhe nga mjaft zona ai ende nuk është larguar. Ishkëneta, plazhi, Shkozeti janë zonat më rënd të prekura. Por pasojat e një problematike që njihet e që nuk zgjidhet u pan edhe në vendet e tjera, madje edhe në qendër të qytetit dhe në shëtitoren bregdetare. Rrugët kudo u mbushën me ujë, kanalizimet nuk punonin, ujërat u akumuluan në pjesën fushore të qytetit duke paralizuar gjithçka. Nuk është hera e parë që një gjë e tillë ndodh. Durrësi përmbytet sa herë që bie shi, por problemi më I rëndë është fakti se mungon ndërhyrja për zgjidhjen e tij. Kanalet kulluese të ujërave të larta, duke qenë të bllokuara dhe të papastruara, nuk bëjnë largimin e ujërave të kodrave drejt për së drejti në drejtim të detit. Ato përfundojnë në qytet, duke rritur ngarkesën e kanalizimeve, të cilat as nuk janë llogaritur për gjithat fluks uji. Por patjetër që kjo nuk është arsye e vetme. Në janar të vitit 2013, Durrësi u përball me një situatë të tillë, e cila preku një sipërfaqe shumë më të gjerë, duke sjell dëme të konsiderueshme edhe në bujqësi. Ndërkohë, në qytet, me javë të tëra uji nuk u largua nga mjaft shtëpi të plazhit, Shkozetit dhe Ishkënetës. E për herë të parë në historinë e drejtësisë shqiptare, prokuroria e Durrësit nisi hetimin kryesisht për të vërtetuar ose jo dyshimet për përgjegjësinë që mund të kenë patur institucione të ndryshme shtetërore për përmbytjen që pësuan zonat të tëra në Durrës. Prokuroria e Durrësit në atë kohë njoftoi të gjitha palët e interesuara, të cilat do të bëheshin objekt I hetimit. Qëllimi ishte për të zbuluar nëse ka patur persona përgjegjës për përmbytjet apo ajo ishte për shkaqe natyrore. Por për fat të keq, nuk u mor vesh se cili ishte përfundimi I atij hetimi. E tani gjendja përsëritet. Tani sa herë që bie shi, njerëzit duhet I drejtojnë syt nga qielli, ndonse ajo që u ndodh nuk ka as pak lidhje me atë që është lartë. Katër ekipet më të mira të vendit janë mbledhur në Durrës ku kanë zhvilluar një turne kualifikimi për në kampionatin ballkanik në ping-pong. 21 djem dhe 12 vajza të grupmoshës në 21 vjeç janë ndeshur mes tyre me qëllim për zgjedhjen e 6 më të mirëve që do të përfaqësojnë vendin tonë. Në përfundim të aktivitetit, të trija vajzat përfaqësuese të ekipit tonë kombëtar do të jenë nga skuadra e UTS së Durrësit. Durrësi ishte qyteti mikpritës I turneut kombëtar për të rinj dhe të reja deri në 21 vjeç, organizuar nga Federata Shqiptare e Pingpongut, aktivitet kualifikues ky për në kampionatin ballkanik. Pjesëmarrës në këtë turne ishin 24 djem dhe 12 vajza që përfaqësonin ekipet e TU-s, studentit Elbasanit dhe Tomorit. Mbi qëllimin e organizimit të këtij turneu, Tonin Binoshi, sekretari Federatës Shqiptare të Pingpongut, për Adrianet u shpreh. Qëllimi I këtij aktiviteti është të promovojmë lojtarë të rinj të cilët në bazë të nidjes që marrin sot në këtë aktivitet, që është I tretë në radhë, dalin sportistat më të mirë që do të përfaqësojnë Shqipërinë në kampionatin ballkanik që zhvillohet në Çiçevac të Serbisë. Teuta u përfaqësua në këtë turne me tre vajza, Liridona Reçajin, kampionen e kësaj grupmoshe, Emirjeta Isufin dhe Alba Xhupin, dhe dy djem, Rej Sotën dhe Flamur Reçajin. Në përfundim të turneut, për vajza u kualifikuan tre sportistet e të UTS, Liridona Regja, Alba Xhupi dhe Emirjeta Isufi. Ndërkohë për djem u kualifikuan Gjon Tufa dhe Ergi Kame të studentit dhe Nikola Haxhilazi I Elbasanit. Janë pikërisht këta 6 sportist që fituan të drejtën e pjesëmarrjes në kampionatin ballkanik për moshën nën 21 vjeç që zhvillohet në fund të këtij muaji në Serbi.
Do t'ju njohim tashmë me informacione nga rrethet të ndryshme të vendit. Liçenet e Belçit në zonën Elbasanit janë një nga bukuritë më të ralla natyrore të vendit tonë, duke qenë kështu edhe një potencial i shfrytëzimit të tyre për qëllime turistike. Por dëmtimi i pyjeve, erozioni dhe ndotja kanë penguar zhvillimin e zonës. Ndërkohë gjatë muajve të fundit, të paktën në drejtim të parandalimit të erozionit, shërbimi pyjor i Elbasanit ndërmori pyllëzimin e një sipërfaqe prej 2 hektarësh, e cila ishte edhe më e rrezikuara. Në qarkun e Elbasanit është duke u treguar një kujdesi veçantë për pyllëzimin e zonave të degraduara pyjore. Në zona të ndryshme të qarkut si pasojë e ripyllëzimit, rezulton se janë mbjellë me 10.000 fidan të ri me pishë e bredha, pjesa më e madhe të cilave në kodër krahas të Elbasanit. Ndërkohë që këtë javë ka nisur mbjellja e fidanëve të pishës edhe në kodrat që gjenden përgjatë rrugës automobilistike, që shtrihet nga qendra e qytetit pranë liçenit të Belçit për në drejtim të Lushnjës. Sipas Arif Tafani, drejtori i shërbimit pyjor për Elbasanin, komuniteti i këtyre zonave po mbështet iniciativat për pyllëzimin e zonave të degraduara. Këto të fundit, për shkak të mungesës së bimësisë, janë shkatruar me ritme të shpejta nga erozioni, por edhe nga zhvendosja dhe fundosja e tokës. Me mbjelljen e qindra mijëra fidanëve në zonat e degraduara, synohet që qarku të Elbasanit të shtohen sa afërmi disa mijë hektar me pyje halor dhe jo vetëm. Ky është një projekt pyllëzimi. Jemi në qytetin e Belçit, kurorën e qytetit të Belçit, ku dikur ka qenë një pyll me pisha. Projekt i cili në piketimin, hapjen e gropave dhe mbjelljen është bërë në formë vullnetare nga drejtoria e shërbimit pyjor. Fidanet i kemi siguruar nga Ministria e Mjedisit nëpërmjet subjekteve të cilat kanë kontrata me Ministrinë e Mjedisit për rehabilitimin e sipërfaqeve. Dhe objekti është i përfunduar, kemi mbjellur 1 hektar, rreth 2000 fidan pishe mesdhetare. Ndërkaq nga ana tjetër, me një fond prej 2.3 milion dollar, po bëhet të mundur luftimi së sëmundjes së procesionares, e cila ishte neglizhuar për një kohë të gjatë, duke sill shkatrimin e masiveve të tëra me pisha. Lushnja me fitoren arritur ndaj shkumbinit vjen të ruaj kreu në tabelën e renditjes, duke qenë kështu një pretendente e fort që sezonin e ardhshëm futbolistik të luaj në ligën superiore të kampionatit kombëtar të futbolit. Ndeshja u luajt në stadiumin Roza Haxhiu, ku ekipi lushnjar fitojmë rezultatin e ngusht 2-1. Në këtë mënyrë, lushnjarët ruajtën të njëjtin hap edhe me Bylisin, ekipi cili ka pikë të barabarta me lushnjen. Të shtunën dhe të dielën është luajtur java e tretë e fazës së tretë të kampionatit kombëtar të futbollit për kategorinë e parë për grupin B. E gjithë vëmendja e opinionit sportiv ishte përqendruar në stadiumet Roza Haxhiu të Lushnjës dhe Adush Muça të Ballshit, ku luanin ekipet kryesuese të grupit, Lushnja dhe Bylisi. Në Roza Haxhiu të Lushnjës, verdhjeshilët lushnjar kanë pritur shkumbinin. Skuadra e teknikut Banu ka fituar 2-1. Të tre golat janë shënuar në pjesën e parë, që në fillim lushnjarët kanë kaluar në avantazh me anë të mbrojtësit Alban Byzhyti. Në fund të pjesës së parë shënojnë 2 gola në arkun kohor të 2 minutave. Lushnja dyfishon me anë të sulmuesit Kledis Branica, ndërsa shkumbini ngushton distancën e golave me mesfushorin Arviz Gjata. Rezultati nuk ndryshon në pjesën e dytë, ndonse lushnjarët kanë rrezikuar disa herë me anë të Çelës dhe Cankës. Lushnja fiton 2-1 dhe ruan kreun porsërisht në pikë të barabarta me Bylisin. Ballshiotët mundën 2-1 Dinamo në Adush Muça. Në konferencën për shtyp të trajnerëve, tekniku i lushnjarëve Artan Bano tha se lushnja është e para për një periudhë 4 mujore dhe me çdo kusht do të ruaj kreun deri në fund. Ekipi të lushnjës i ka uruar suksese dhe trajneri i shkumbinit Ilirian File. Mendoj që bëjmë një ndeshje shumë të mirë, edhe pse rezultati ishte shumë i ngushtë 2-1, do të kishim shënuar ndoshta 1 dhe 2 gola më tepër. Gjithsesi, morëm pikët, morëm 3 pikë. Ekipi është në ekuilibër, jemi në rrugë të mbarë. Fituam ndeshje sot, shumë e vështirë. Për arsye se edhe ekipi i shkumbinit ka shumë futbollistë shumë të mirë, nuk duhet parë renditjen në tabelë. Ka futbollistë shumë cilësorë që në çdo moment ndoshta edhe mund të ndeshkonin. Ditën e diel është zhvilluar java e 8 e fazës së dytë të kampionatit kombëtar të futbollit për kategorinë superiore deri në moshën 17 vjeç. Të paratërinë lushnjar fituan 1-0 me Pogradecin, fal golit të shënuar në fund të ndeshjes nga Alemao Zdrava.
Kalojmë tashmë te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Autoritetet lokale në Bari kanë zbuluar një tjetër vend grumbullimi të mbetjeve toksike, duke dhënë kështu alarmin për këtë fenomen në rritje. Në një sipërfaqe prej më shumë se 300 metra katror, shumë pranë një qendre të banuar, u zbulua një sasi e konsiderueshme amianti e hedhur aty kundër të gjitha rregullave në fuqi. Autoritetet kanë nisur punën për pastrimin e zonës, ndërkohë që kanë hapur edhe një proces hetimor për të zbuluar shkelësit. Vetëm 500 metra larg një qendre të banuar në periferi të Barit, një tjetër vend grumbullimi mbetjesh toksike është zbuluar nga autoritetet. Madje tani ata kanë dhënë alarmin se kjo mund të jetë një fenomen i përsëritur edhe në vende të tjera. Një sipërfaqe afro 300 metra shkatror mbushur me mbetje toksike amianti, një mal me mbeturina të hedhura në qiell të hapur pas një lloj pengese. Kjo është hera e dytë që zbulohen vende të tilla grumbullimi mbetjesh amianti. Njerëzit janë alarmuar pasi rreziku që u kanoset atyre është i madh. Autoritetet kanë nisur pastrimin e zonës, por edhe hetimet për të zbuluar autorët. Por ashtu si në rastin e parë, gjasat janë që autorët mund të mbeten edhe anonim. Është shkelur sërish armpushimi brisht mes forcave rebele pro-ruse dhe qeverisë ukrainase. Zyrtarë të qeverisë në Kiev kanë bërë të ditur se situata është tensionuar dhe 6 ushtarë kanë mbetur të vrarë në lindje të vendit në dy sulme të veçanta nga forcat separatiste. Kievi dhe rebelët pro-rus që prej muajit shkurt kanë arritur një armpushim i cili vijon të shkelet në disa nga rajonet e vendit në afërsitë të qytetit strategjik të Mariupolit. Duket se është tensionuar sërish situata në lindje të Ukrainës. Njoftimet e fundit bëjnë me dije për humbjen e jetës së 6 ushtarëve në lindje të vendit nga dy sulme të ndara nga forcat proruse. Në një tjetër incident mbetën të vrarë 4 ushtarë ukrainas. E ndërkaq, Ministria e Brendshme tha në një deklaratë se automjeti me cilin po lëviznin ushtarët është shëlluar me një raketë anti-tank në Shastye, në afërsi të Luganskut që kontrollohet nga rebelët. Në ngjarjen e dytë pranë qytetit të Mariupolit, dy ushtarë mbetën të vdekur në vendngjarje, e ndërsa një i tretë u dërguar në spital me plagë të rënda pas shpërthimit të një mine. Gjithashtu edhe një ditë më parë tre ushtarë të tjerë mbetën të vrarë në një shpërthim pranë Donetskut. Duket se armpushimi i brisht i cili ka hyrë në fuqi që prej muajit shkurt mes forcave proruse dhe qeverisë ukrainase nuk po respektohet siç duhet. Ai është shoqëruar me shkelje të këtij armpushimi, armpushimi i cili u arrit ndërmjet liderëve të Ukrainës, Rusisë, Gjermanisë dhe Francës. Numri të vrarëve që prej fillimit të luftimeve në Ukrainën lindore me separatistëve prorus dhe forcave ukrainase është 6000 persona. Për kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu, marrëveshja për programin bërthamor mes Iranit dhe 6 fuqive botërore është një marrëveshje e keqe. Gjatë deklaratës së tij në një nga rrjetet televizive amerikane, ai ka theksuar se kjo marrëveshje nuk e ndalon programin atomik të Iranit dhe pjesa më e madhe e infrastrukturës bërthamore mbetet e paprekur. Megjithatë, për presidentin amerikan kjo ishte një mundësi që vjen vetëm një herë në jetë dhe parandalon Iranin nga zhvillimi i armëve bërthamore. Vion të mos i ndal kritikat e ti, kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu, i cili sërish nuk e vlerëson as pak si pozitive, marrëveshjen për programin atomik me Iranit dhe 6 fuqive botërore, duke e vlerësuar atë si një marrëveshje të keqe. Në rrjetin televiziv CNN, ai theksoi se marrëveshja nuk e ndalon programin atomik iranian dhe pjesa më e madhe e infrastrukturës bërthamore mbetet e paprekur. Gjithashtu ai ka vjuar më tej duke thënë se asnjë centrifuge vetme nuk është shkatruar dhe asnjë kapacitet atomik nuk do të mbyllet sipas veshjes arritur më datën 2 prill në Lozanë të Zvicrës. E ndërkaq, presidenti amerikan Barack Obama ka deklaruar mbrëmjen e së dielës se mirëkuptimi korniz atomik me Iranin është mundësi që vjen një herë në jetë për ta parandaluar Iranin nga zhvillimi i armatimit bërthamor dhe për të sjellë siguri në lindjen e mesme. Në një intervistë për të përditshme New York Times, Obama theksoi se përfitimet potenciale të marrëveshjes për ta ndalur programin e armatimit atomik në këmbim për lehtësim të sankcioneve të ashpra ekonomike janë shumë të mëdha se rreziqet. Zyrtarët nga 6 fuqit botërore, Britania, Franca, Gjermania, Kina, Rusia dhe Shtetet e Bashkuara, kanë arritur një marrëveshje korniz për programin atomik të Iranit më datën 2 prill në Lozanë të Zvicrës, pas disa muajsh negociatash. Marrëveshja finale duhet të arrijë deri më 30 qershor. Obama theksoi se Izraeli ka të drejtë të jetë shqetësuar për programin atomik iranian, por garantoi se Washingtoni do të jetë gjithnjë në krah të izraelitëve.
Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për më tepër ju mund t'i drejtoheni edhe faqes sonë internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë miru pafshim në edicionet e ardhshme.